Thank you very much for receiving me. But if I name a seat. Yes, I think that this is the... Region, madam, and so on. We are also outside European Union. Well, we appreciate Albanian government's efforts to evacuate people from the dangerous territory. Saying about visas regime, well, from the level of European Parliament, it is full support of that. It is also in our declaration. Such a boycott is very bad. Is not giving enough possibilities, but it is impossible for us to solve it. It is internal problem of Albania. Ato kanë të gjithë hapësirë për të ardhur në parlament, për të diskutuar, për të ngritur komisione hetimore. Por çdo gjë që është në përputhje me ligjin dhe me konstitutën. Në kuvend, ne kemi arrit dhe do të arrim përse në jam e sigur të kompromiset e negociata shumë të rëndësishme. Da i dhe shpërëzër rastin e projektu për t'iftu, për të respektu rezultatin e zgjedhjeve dhe për të respektu mandatin që i ka dhënë shqiptarve për liberalizimin e vizave. Thank you once again. Thank you very much. I know that this has been very, very